Si shbërit të ditur prokuroria Fatime Fetaj, rasti toplik ka të bëjmë me keq përdorim të detyrës zyrtare. Për këtë rast, është i dyshuar një person udhëheqës në Ministrinë e Transportit dhe Lidhjeve dhe 5 të dyshuar të tjerë të Komisionit për Ankande Publike nga po e njëjta Ministri. Vo prvi od predmet, koji se vodi pod ime të toplik, postoji osnovano somnenje deka, vo vremenski od period, od 3-4. Në lëndën e pare, cila është emëruar me emrin toplik, ekziston dyshimi bazuar se në periudhën prej 03-04-2007 deri në 18-02-2013 në Shkup, i dyshuari i parë si personi drejtues në Ministrinë e Transportit dhe Lidhjeve dhe 5 nën punës të Komisionit për Ankand Publik si bashkautor e kanë keq përdorur pozitën zyrtare, edhe pse ata kanë qenë të vetëdijshëm se për shkak të veprimit primave të tyre mund të ketë një efekt i dëmshëm. Megjithatë, ata janë pajtuar dhe kanë shkaktuar dëm në buxhetin e Republikës së Maqedonisë në vlerë prej 640.201.839 denarësh ose 1.044 milion euro. 39 denari. Ili 1.044.000 evra. Prokuroria Fatime Fetaj deklaroi se ka dëshmi materiale se Komisioni Ankandeve Publike ka informuar të dyshuarin e parë se nuk kanë qenë të plotësuar kushtet për dhënien dhe zbatimin e procedurës për ankandin publik për shitje të tokës dhe ndërtimin e lagjes rezidenciale në Sonçevgrad në komunën e Sopishtës. Ndërka që lënda tender, si pas Fetajt, ka të bëjmë me kryrën e punëve ndërtimore të Muzeut të Vëmëro Dëpëmënes në qendër të Shkupit, ku janë bërë keqpërdorime me datën 14 qershor të vitit 2011 nga një zyrtar në Ministrinë e Kulturës. Prvo somničenata, kako rakovodno službeno lice od Ministerstvota za kulture, i trojca osomničeni, službeni lica, členovi na Komisijeta za javni nabavki. E dyshuara e parë si person drejtues në Ministrinë e Kulturës dhe tre persona tjerë antar nga Komisioni Furnizimeve Publike, në kuadër të kësaj ministrie kanë shfrytzuar autorizimet zyrtare dhe pas kryerjes së furnizimeve publike kanë bërë favorizime për firmën Beton Shtip që të kryej përfundimin e punëve tek Muzeu i Maqedonisë për luftë, për shtetësi dhe pavarësi, Muzeu i Organizimit të Brendshëm të Organizatës Revolucionare të Maqedonisë, si dhe Muzeu në viktimave të regjimit komunist në Shkup. Muzej në vnatrëshnëtë Makedonska revolucionerën organizacija i muzej në zhërtvite në komunistiçkiot regjim vo Skopje. Prokurorja Lenqe Ristovska ka bërë të ditur se Drejtoria për Siguri dhe Kundërzbulim nuk ka lejuar zbatimin në urdhit të gjykatës themelore, gjegjësisht të dy urdhëresave gjyqësore. Po datocit e kështë të gjibarame se specifični se krucialni. Të dhënat që i kërkon janë specifike dhe kruciale për punën tonë, sepse bëhet fjalë për atë se duhet të zbulohen cilat numra janë përcjell. Bëhet fjalë për dy sisteme kur për momentin duhet të tërhiqen të dhënat. Njëri është sistemi kryesor për ndjekjen e komunikimeve, i cili është në periudhën në drejtim dhe tjetri është sistem ndihmës. Hetuesit e Prokurorisë Speciale Publike, si pas Ristovskës, do të vazhdojnë të qëndrojnë në Drejtorinë për Siguri dhe Kundërzbulim për të bërë verifikimin e materialeve për kundër faktit, si që tha ajo, janë ballafaquar me probleme, pasi prokurorët e tyre nuk janë lejuar të hynë në objektin e Ministrisë së Punëve të Brendshme në mëngjes për t'i zëvendësuar kolegët e tyre, të cilët kanë kaluar natën në Drejtorinë për Siguri dhe Kundërzbulim.